që kanë qenë duke fituar bukën. Këto nuk futen as ke rregullat e marrjes gjakut, as të marrjes hakut, as të asnjë lloj rregull, as norma zakonore nga më të egra këto dhe më këto më dhe shtypje që kalojmë domethënë tek pjesa 3 dhe pjesa 3 bëhet fjalë pikërisht për vrasjen e Klajdi Prendit, 28 vjeç, djalë i zyrtarit Fran Prendi, i cili u ekzekutua këtë javë me tre plumba të cilët e kapën në trup, një atentat i cili ka zgjatur vetëm 3 sekonda teksa Prendi kishte hipur pra në automjetin e tij G-klas teksa i ofruar një automjet tip Audi, ku autori nga pjesa e pasme ka qelluar 3 herë duke lënë atë të vdekur në vend. Sigurisht ky është një atentat i natyrës mafioze i ndodhur vetëm pak ditë pas vrasjes së biznesmenit Eduard Dreç në Tiranë, i cili dhe ai u ekzekutua në një mënyrë tetë mafioze me vetëm një plumb në kokë. Ende nuk ka mundur të mësohen as motive dhe se kush mund të jenë autori i asaj vrasje, por sigurisht edhe për rastin e Prendit situata vazhdon të jetë e njëjtë. Autori sigurisht nuk dihet kush janë, është e njëjta mënyrë ekzekutimi siç ka ndodhur në gjithë vrasjet e tjera që kemi parë së fundi, si në rastin e Shkodrës ku kryet vrasja digjit automjeti, gjenden vetëm arma e krimit brenda në makinë dhe më pas gjurmët e autorëve fshihen. Prendi, për shkak të eksperiencës në policitë, doja ta nisja përsëri me ty këtë karshilleg, karshilleg dhe sulm i hapur ndaj organit policisë. Teksa viktima ka qenë sepse ju nuk e sqaruat që ai kishte pak minuta që ishte nda me tre oficer policie. Që ishin miqët e tij. Po, pra çka do të thotë, çka do të thotë që ata që e kanë ndarë mendjen për ta vrarë, e ruajnë edhe kur takon policët, edhe kur takon gjeneralët, edhe kur hip makinë dhe ekzekutojnë. Pra, këto kategori, pra shife sa lart ka shku krimi. Ka ecur, është sofistikuar, është ngjitur shumë lart. Saqë rrin gjahun viktimën, rrin e ruajnë kur ndahet nga polici. Është rast nga më të rrallët të ekzekutimit dhe kjo kërkon, me të vërtet kërkon një vëmendje dhe një analizë të holësishme. Se kur e ndajnë menën me ekzekutuar një person, edhe po të jetë në mjetin e blinduar, edhe kur të jetë në shoqërinë e policëve, ja gjejnë minutin dhe sekonda për ta ekzekutuar. Motivi i këtij krimi ka 3-4 pista, 3-4 pista. Cilat janë? Po motivi i këtij krimi dikush thot për shkak të vendimeve të që babai i Fran Prendi gjithë ka dhënë, ku ka dhënë? Ka dhënë. Gjë të cilën avokati do në ndimoj me argumentat e tyre, por në praktikën dhe eksperiencën time, i vetmi organ që bën politik penale është gjykata. Dhe unë nuk njof do një praktik në drejtësi shqiptare që gjykata të ketë dhënë vendime ekstreme në raport me qa kërkon prokuroria. Dhe unë jam i bindur që ka raste. Janë të rallë. Unë thash në eksperiencën në përgjithësi, është rast i rrallë që të ketë dhënë vendime ekstreme. Pasi personat që e kanë kërcënuar apo ndoshta detyruar dhe për t'u larguar nga drejtësia sepse para 4 vjetësh ka dhënë dorëheqje dhe ka ikur, ndoshta mund të jetë edhe kjo. Por hipotetike kjo se mund të jetë një pistë tjetër, do pra s'është kjo fare. Njëra pistë ashtu. Njëra. Tjetra është për lojrat e fatit. Madje kjo tjetra mund të jetë edhe më e besueshme. Po pra, tjetra është për gjë, po lëra e fatit. Sepse xhiron gjëja para. Okej. Okay, tani. Edhe nëse është tani, pista e fitimit tani, që është bërë, po do tani. Një fëmijë në moshën 24 vjeçare apo 27 vjeçare, 28. 28. Një aktivitet që ushtron për lojrat e fatit, minimalisht për ndonjë borxhlit keq apo për ndonjë që si është dhënë borxhi, doja ke treguar dikujt. Qoftë edhe babait. Patjetër. Pra, babai din diçka në raport. Shokun, po du t'i ke thënë një shoku që X-i më ka fituar kaç milion dhe unë s'kam t'ja jap. Apo i ka humbur dhe s'mi ka dhënë, sepse ka edhe kështu vendosje part-time, basësh. Po, qishme. Pra, kemi të dy medalit. Edhe i ka fituar personi që luan dhe nuk ka pas mundësi t'ja jepte, ose ka patur një rast tjetër që ja ka vendos dhe ato s'ja kanë dhënë dhe kanë shkuar kanë vrarë, siç patëm rastin e borxhliut që u vra për 7 miliona për 5 milionë tek stacioni i trenit para 10-12 vitesh. Pra, po në këtë rast unë mendoj, gjithmonë mendoj, egërësia e krimit nuk mund të vije, sepse në fund fundit ka një negociat,
ka dhe një takim me prindrit se nuk më ka dhënë kaç lek ose më ka marr kaç lek ose i kam kaç lek. Pra do të diskutohet. Edhe nuk mund të organizohet kjo lloj akti. Unë ndoshta kjo është pista. Por unë mendoj që agresiviteti për ta ekzekutuar në atë formë me selinizator sapo ndahet nga policët, kush i bën këto vrasje? Kjo ngjason me vrasjet tipike mafioze, të cilët rrahin më larg se sa borxhi për një sipas meje, se sa borxhi për një me 15000 euro që u fol apo për 15000, po qoftë edhe për 50 për bazë sportive. Mm-hmm. Pra, nuk besoj të jetë motiv për të shkuar tek ekzekutimi i tillë aq më tepër pak minuta pasi ai ndahet nga policët, sepse mundësia për të gjurmuar apo për të vënë në ndjekje e atyre shokëve që punojnë në polici do ishte më e madhe. Ka edhe pista të tjera që flitet poshtë përpjet, por në çdo kënd, edhe ngado që të shkosh, kjo vrasje është tipike mafioze dhe tregon për një nivel shumë të lartë të sofistikimit të krimit, për të cilën gjenerata e re e lançuar nga ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë në drejtim të strukturave të policisë do kenë shumë punë në mos të detirohen për të pranuar dështimin me sukses. Sepse në arkun kohor të 3 javëve